Po në 27 mandate, stadiumi i ri i Korçës do të jetë një tjetër gur që do të shtohet diagramit të gjitha punëve të mira që janë bërë. Në 4 vitet e ardhshme, pavarësisht se këtu kemi krijuar shumë xhelozi, unë ju jap fjalën se do të bëjmë për Korçën më shumë se të gjitha vitet e marra së bashku. Kështu e shprehur nga Korça kryeministri Edi Rama. Gjithashtu kryeministri premtoi ta kthej qytetin në një nyje për turizmin, duke e lidhur me kolonjën për Metin Gjirokastrën dhe Bregdetin. Po na dhat shtat, stadiumi i ri i Korçës do të jetë një tjetër gur që do të shtohet gjendanit të gjitha punët mira që kemi bërë. Dhe unë ju jap fjalën, sa do e çuditshme të duket, që në 4 vitet e ardhshme keni krijuar shumë xhelozi lart e poshtë. Shumë e shohin Korçën dhe thonë, po pse mo, të tëra Korça do i marri, e me gjitha të unë jap fjalën që në 4 vitet e ardhshme do të bëjmë për Korçën më shumë se në të gjitha vitet e marrë së bashku përfshirë edhe vitet e qeverisë tonë. Dhe në ndërkohë, brenda qarkut, ne do vazhdojmë të zbulojmë ato të cilat janë mbajtur mbuluar nga hija e indiferencës dhe braktisjes për shumë vite në të shkuarën dhe që kanë filluar të dalin në dritë, që nga Maliqi, në ato zonat bekuara të një bukurie magjepse, në Leskovik, në Leskovikun e mrekullueshëm. Nga ana tjetër, ne sot e kemi rritur bujqësinë, ekonominë bujqësore, duke çuar eksportet në 400 milion nga 100 milion që i gjetëm. Ambicia jonë është që në 4 vitet e ardhshme t'i çojmë mbi 1 miliard. Është plotësisht e mundur.